Jo sot, po kemi dit, punojmë shumë pak. Minimum pensionit. Po, djemë të janë pa punë? Pa punë. Këtu i ke? Ishin në Gjermani, u thynë, edhe e keni peshqesh për i Tiranës. Sigurisht. Shikor, një qeveri që menon vetëm për vetën e vetët, për gjepat e vetë, e lën popullin jetim. Si puna familjes. Këta menojnë vetëm për vetën e tyne. Për vetën e tyne e kam qarë. Popullin e kanë arru. Por popullin kujtohen vetëm me ju marrë taksa, me ju marrë faturat. Drita dhe uj, jam shumë e regullt, mu me pensionin që marrë vetëm këta mund të paguj. Jam koshente që e hargjoj, drita dhe uj, veç me pensionin, 127.000 lek vetëm këto paguj. Atere ku të haun, djen pa pun, vetë pa pun, me këto këto. Nuk kap se tjetë këshu. Shqipria i ka mundësi që ty, edhe njerëzve se ty me ju paguj një pension të mjaftushëm, me paguj dritat ujn, me pas mjaftushëm mbështetje për ushqimet dhe për një jetë normale. Çfarë mjaftushëm me 127.000 lekë? A e di pse nuk rritet pensioni jot? Se ka shku 20 milionë euro kilometri unazës në Tiranë. E kam një gjutë gjitha, jam shumë, e mërë për ditë gazetë, në dore i lezaj. E kemi në dorën tonë të ndryshe. Unë jam gjithmonë për votës demokratë, asë një herë gri, e kemi në dorën tonë, si e ke emrin? Si e ke emrin? Zonja Lumturie Beqiri. Ti dhe Shqipëria keni shpresë. Mjaftë bëmi gjithë bashkë dhe të merë një fatin të ndurë të ja. Kjo është deftesa për 16 shkurtin. Me 16 shkurt bëmi një bete një herë që të rikëthejmë një qeverisit që me donë për njërësit jo për vetën e vetë. Se kjo vend sështë mund të jeti 5 vetave. 5 veta bëjnë hajrë i gjithë populli është njërim. Bëjnë hajrë ato që e patë ndorë që është në fillim. Ne jo. Pra ndaj duhet i apim fund, gjithë bashkë. A ke po sefte sa? Sefte kena bom, po pak. Pak. Unë kujtova se kena arme bleju. A, në doja shumë që kisha se në shteri, po në fakta thjesht po më shoqerojnë dërko që po ju takoj, po ju pysi i keni halën, si i keni fund. A që të në dopë, bo. Dopë të kene. Dopë. Shumë dopë të shumë. Zotë e bërë fjerë, nuk e dimi i marrë është të fundë. Nuk ka kërkes, nuk ka... Ka pak pare, ma s'ka pare. Ka pak. Tu nuk ka pare, kur s'ka, kur nuk ka, pun nuk ka pare. Paret nuk janë gjepat e qytetarve, se paret i kanë marrë 5 veta. Se vendi pa pare nuk është, vendi varfër nuk është. Në nuk jene vendi varfër, po nuk e di pse jena të varfër. Jena të varfër, sepse kemi në krye një qeveri që menon për vetën e vetë, edhe për 5 klientët e vetë. Dhe paret e pensioneve, paret e investimeve, paret e studentëve, paret e rrogave i marrin ata. O, dhe pensionet i kena të njëra bol. Sa po më tha, zonja Lumturia aty. Pagun ujë, pagun dritat, cingeret, asë gjotë jetër. Gjitha këto mundin ndryshe. Ka marrë të them që vedi ka gjitha mundësit. Ishala bën zotin. Hapim një ditë të re, gjithë bashku. Por së pari, duhet fitojmë një betej. Pa në mërë që duhet me lusit. Duhet fitojmë një betej, sepse kjo qeveri, vetëm për popullin, nuk po mendon më. Po mendon vetëm për vetën e vetë. Ishala bën i mirë jo. E kemi ndorë gjithë bashkë. Pa nëmër? Një njëri nuk e ndryshon do të. Gjithë bashkë nuk do të ndryshon. Nuk diskutuar, nuk diskutuar. Tura që dhe gjithë mirat. Një gjithë bashkë, gjithë bashkë. O, zëtë, tege t'i gëtë që dhe hekë. Shkoja. Me marrë me hekë, me marrë me hekë. A, ma, gjënë që i poshë. S'keni shi gjave? Pas i gjave, që kene dollë fresk parim, që me banë, ku s'ka punë, njërë zitonë kani, që kene me banë, pas i gjave.
Sa kohë keni që e keni hapë të dyqan? Ne jena pensionista, me në muve, dhe 600 mil lek pension, që kena me ba? S'keni më fështë, pa. Për që porri, pakujmë sigurime, këtë, ikon sigurime të këtë, si me pension, ke dalë pension, e i marrën, qa? Më na i këtë në punë. Lëme lëmë se dalim punë. Shikon, një vend ku nafta është më e shtrenjta në Europë dhe rrogat janë, pensionet janë më të ulta në Europë, mos prisni të kini xhiro. Pa normal, një ashtu është. Duhet. Ka marrë gjatë çat ky vendi, kush ka më marr çka ka më bë. Çka ka më bë? Me ulçmimin e naftës, me ulçmimin e energjisë, me rrit rrogat, me rrit pensionet, me ul taksat tuaja. Me ines motorët e ekonomisë. Me pozitivitet. Se shkodranët janë njerëz pozitiv, apo jo? Po spari duhet me largu këtë qeveri që e ka menen vetëm me mush xhepat e vet. Kjo është kryesore. Inshallah, inshallah, inshallah. Inshallah, inshallah. Si e mirë? Mirë, falem. Si e mirë? Mirë, si e ju? Mirë, ju vetë? Kaloj, mirë, përgjithë. Me përgjithë për deqit. A e që më mirë do bërë? Bëshatit. Të jemi gjithë bashkë e mirë do bërë. Bëshatit. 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 Demokrat, të gjithë vjetë. Zotë i pushtetit. Si po ju vetë s'puna? Kam marrë me ju taku, me ju pa, edhe me ju bëftes me arnë dhe datë 16 me ju bashku të gjithë. Me i dhanë ekonomisë një impuls pozitiv, me ullë taksat, me ullë qmimin e energjisë të naftës, me rritë fushim blerëset njerëzve, gjithë shka mund bëhet më mirë. Po s'pari do të me shriru vendin, nga një qeveri që mendon vetëm për vetën e saj, e vetëm për gjepat e saj. Me ju këthy njerëzve shpresën edhe mundësi. Shtetit gjithë tjera. Faleminderit. Lipin e sëllë qatë e këtë shodë. Faleminderit. Faleminderit. Përbashta. Faleminderit. Po. I shola sa si loqe nuk po nga del pensioni me marrë. I mi e 500 lek i kile për re, qa me blej ma parë. Frutat si shofi me sy, me pension, qa me hangër, qa me pi. Prindi keqe shkatron shpinë, qeveria keqe shkatron vendin. E shkatron, pa qa kina me muqutet tane me a hekat farë. Gjithë bashkë, me datë 16. Me re, i shtu jam atje kishe ardhë. Atje kisha arë. Me fmi e me komshi e me gjithë atje. Falemders, falemders. E do të ndryshojmë. Jetaj i të vetëm. Ti eshe bindur që do të ndryshojmë. Më ka marrë djali rrugat e jetaj vetëm. Tanë shmit të ka nikë. Në ka nikë shmit. Rrimi të vetëm. Invalive që kur të vindi kush me... Kur të dalin era. Ta largojmë të qeverit keqe. Parat që ju ka vjetë qytetarve, t'ju a kthejmë ju.
t'ja heqim Shkodrën e Shqipërinë oligarëve nga thetrat dhe paratë tyre do ja kthejmë ju. Ai thu inshallah po bëhet kjo. Gjithë mundësitë ka vendi. Inshallah ndosht. Gjithë mundësitë ka vendi. Ndosht Zoti. Nuk premtoj mrekulli, po normalitet po. Po këtë normalitet dhe dinjitet. Sa më angër, po sa më marr ilaçet tona. Absolutisht. Shnetet mia ta prit Zoti. Faleminderit Zoti. Si ke punën? Mirë, para vishtas. Apo ecën në çik? Ja zgjedhja e duar e Partisë Demokratike të vëmë kryetarit Gjetë Muri. Gjetë Muri. Ja zgjedhja e duar. Shumë mirë që vlerëson. Po si se është sigura. Meritaj takon Demokratëve të Shkodrës. Normal. Ai është nishi. Ky është modeli që duam edhe ne për Shqipërinë, që njerëzit zgjedhin e të mbajnë përgjegjësi për zgjedhjen që bëjnë. Se kur zgjedh krimi, kur zgjedhin oligarkët, pastaj përfundojmë me këtë, që e kanë marrë me shku nga ekspozita në ekspozitë. Na, e njështë t'i kalon me sytë nga qëllë. I në rrugë, i respektu. Parim dyrit shumë. Edhe juftoj me datë 16 bëmi gjithë bashkë në Tiranë. Aja zhjë e dure. Parim dyrit. Si kalon? Lodhë, përsi? Si punë dorë, si jena. Parim dyrit, bashkarishë. Si po kaloni? Me shnet? Familja? Si po ecën? Ulje pas ke bë? Po, normalisht. Po shitja ke bë? Shitje çka? Normalisht që çmimet janë gjithmonë në rënje, njerëzit janë duke ikur. Ka ra fuqia blerëse, sepse lekët kanë përfunduar në dur të 4-5 njerëzve. E gjithë filozofia kësaj qeverisi është marri nga shqiptarët e të pasore 4-5 njerëz midis tyre vetë kryeministin. Kësaj duhet i japim fund me datë 16. Ta rikthejmë Shqipërinë duart të shqiptarëve. Prandaj kam ardhur, ju ftoj të jemi të gjithë bashkë me datë 16. Faleminderit. Kaloj mirë shtëtë si në fukëra lekë. Familja si është? Ecin të honë kopak, që ati helin. Ke shqit gjësat? Kena shqit kalobleku së të kohërë, se bo me kene dit jetër, asë njësë nuk shumë. Kaqë. Me 16 juftoj të vini gjithë në Tiranë. Ta merë një fatin duin duhet tuja. O i shala. Nos të lenin dorët atyri që ju kanë harru ju braktisit, ju vjedhin pasaj dhe ju talin. Ju rojmë shneti herë. Parim dhe zonë ju. Kujti ke këto mall? Është mall që vjen prej Korçë. Prej Korçë vjen. A ke shitë gjatë sot? Ma shumë të resim, se sa... Pa. Në vremë. Mi gjatë dhe, shkollet dhe tjenë pape fort, edhe me këtë këtare partijet, që e kena shumë të fort, dhe të pëtojmë me 2000%. Lumë goja. E pa nuk duhet vetëm Shkodrën, gjithë Shqipërinë duhet me të shliru nga kjo e keqe. Ne për Shkodrën. Kemi gjithë bashkë. Shetë këtu? Pa kara, kara, shumë të njëjmë të... Ti ingjënjer me profesion? Po qa bërë këtu me të kjo? Pensionist, shtetë i qa pensionist. Ju mirë, apo lodhen? Jo, nuk po lodhen fare. Ka marrë me ju thanë që ditë mira do vinë, po ti jemi gjithë bashkë, e ti marrim gjithë ato që janë vjetë të popullit, t'ja këthejmë njerëzve. Turin që në naftës, turin që në energjisë, të rrisim pensionet, garantojmë konkurencën trekë,
e ta qlirëm vendin nga sundimi 5 njerëzve, se 5 njerëz po han, po pin, po pasurohen ku rizin e një popullit tërë, kjo është mund zgjasma. Po ne ka marrë kuftoj me 16 imi gjithë bashkë në Tiranë. Falim deri. Çka keni dalë? Përshëndetje, shumë mirë. Përshëndetje. Ai mirë. Si keni në shtëpi? Mirë. Ai e fort. Amash. Me ja bosh qyrin, sot. Si je? Si kam? Ai mirë. Si jeni? Jeni mirë? Si ke punën? Si keni punën? Shifesk. Do t'i bëjmë më mirë, patjetër do t'i bëjmë më mirë. Inshallah. Do t'i kthejmë sytë nga njerëzit. Me 16 inshallah. Me 16 gjithë bashkë. Faleminderit, mirë do bëhat. Po të jemi të gjithë bashkë, mirë do ta bëjmë. Me 16 ju ftoj të jemi të gjithë bashkë në Tiranë. Lotha, jeni mërzitë. Sa ke fi? Gjithë bashkë, gjithë bashkë. Pa tjetër po. Katër pjesë. Po. Ai lot. Vetë sta zotnik aty. Ata pensionista se shumë morën ka lukuar. Si e kanë? Je ti hap dorën. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Edhe unë. Faleminderit. Unë jam plaku i lajesh. Si, a e mirë, a mahesh? Mirë bërë jam. Êshtë gjallë e rima. Si e kena Shkodrën? Shkodrën e kena mami. A e kena të fort? Po ka kena djepi i drejqish e tëna. Absolutisht. Ka marrë me iftuen veçanti, qunat e ri, po dhe ju me datë 16 me qenë gjithë bashkë në Tiranë. Po të tim ka i kafe bashkë e tonë. Ju bëftë mirë, unë do bashkë dhe të heci. Si be hek, o kam kojshi, i pëtë kam kojshi unë. Po profesor, as or sak, as të vërtet. Ne lavduhet jeti. As të vërtet. O rana, haj një mobil e shko. As të vërtet. Mobil e sendi. E, ku ka zëj ti mi? Mi gjan ti sa më bash. Po profesor. Thank you.
sorry. Si keni pas pun? Punën. Ha. Na në korku si puna ti, në kohën e qeni kujtun se në mandu. Zero kret. Kam biznesin një aty, për dit, ja minus, pas tër minus. Dejta, si me ken, Kolumbi më ken, në me zët hidrocentrale, adresi tu myt edhe muashta e se gjithun. Pa nafta. Vetar, marëm, sa, ne 5.000 lek, vetëm naft, 2.000, e sale, 2.000 lek nafta. Torp. I gjithë shteti, i gjithë populli punon për 5 veta. Kjo, kjo së është ndër, kjo është realitet. Se ti ishte ndër e keqe, dhe ishte gjysmën të keqes. Qysh se ka hija i fuqi, sa bas qof largo, se a i tjetë, si ka dek, original. Me, ta në mërë të në mytë. Me 16 juftoj të jemi gjithë bashkë në Tiranë, ja, t'japim fund të sajë. Me 16 e kur, bashkë. Me 16, gjithë dhe bashkë. Ja me, me, ja me mënyrë demokratike, pa... Me 16 e keni ndorë ju. Ta thonë kafsha e gërë, to fërku u zbutet, pa këta nuk janë, këta... Ja me... Me lunë marrë duhet me mi kape, mi përmysën, nësh, nuk përmysën. Masë më si në ardhën hamët. Slepe. Barcelona. Shumë mirë. Inshallah mirë e më mirë. Lumdoja, gjithë bashkë. Inshallah ton jetën, ton jetën. Lumdoja, gjithë bashkë. Po që na duhet ne ato më gjithë bashkë. Tona të mira ti urojmë. Si ke punët? Si ke mirë? Unë të lodhëm se një shala e vazë zotë i mirë. Me nimën e zotët e duke u bërë bashkë gjithë mirë do të bëjmë. Të të lëmgoja. Përshëndes. Një mirë vjeshë u bashkë. Ajnit fort, ka marrë në juftu për datën 16 me u bëtë gjithë bashkë. Këtë lini një ditë e re, një ditë maj mirë, për gjithë, edhe për ju, për si për marrën, për zanacit në veçanti, për pensionet, për qëfimin e naftës, qëfimin e energjisë, për gjitha këto i kemi ndorë. Ke mos të hanë vetëm 5 veta, të pasurohen 5 veta, po i gjithë popullit këtë mundësin shofë një ditë më të mirë. E di, edhe ju e vini reme, sigurin. Ane që përëm, jam më apërëm. Gjithë bashkë, të rëshën e falinderit. Mërë bashkë. Falinderit, mërë bashkë. Pa, pa. Ju e votot? Ja. Shkodra ka zjetë menë që më gjithmonë. Si i ke punët?
pastaj vërtet e rrobi. Isha këtë kolegun që kishte afër pucarin. Gjendë shumë e keqe. Varfëri e madhe. Ja, që un kam bën bes rrisëm se kam bajdakus tani volesh. Ai pagi se vogël shi mori për dalisë këtu shoqja që jam morën. Çfarë jam u dhënë të sa si e vogël. I porosisin ata, ha? Sa si e vogël, të zetë bërë njëre bërë njëre. Por se Shkodrave? Shkodrave zero, rëgjët. Zero. Jo, gjendja dihet. Gjendja dihet e di shqiptarët e ka marrë vesh gjithë bota. Sot doli edhe raporti korrupsionit që prap kishim ra në fund në vendeve të botës. Po shka si tjetë ndryshe. Shka si tjetë ndryshe. Shka si tjetë ndryshe. 5 veta marrin gjithë pasurit e vendit. Breakdating, minierat, taksa, gjithçka, s'gjetet asgjë për popullin. Po ne mund ta ndryshojmë, duhet ta ndryshojmë. Ta ulim çënin e naftës, ta ulim çënin e energjisë, të rrisim rrogat, pensionet, t'i japim mundësi biznesit, t'i japim një dorë. Po në fillim duhet të fitojmë betejën me të keqen. Me datë 16 ju ftoj gjithë në Tiranë. E a fi qatë ati Plemuntit. Ma unë i fort gjithë bashkë me 16 në Tiranë. Prodhoni apo i bleni diku? Ta ja, i prodhojmë këtu. I prodhoni, i prodhojmë. Mi mes çojni herët, keni furrën? Shumë herët po. Shumë herët. Ka marrë në juftu, më bë bash gjithë në 16. Po inshallah. Me këty njerëzve ata që atë që ju kanë marrë me të padrejt. Me ulshmimin e naftës, me ulshmimin e energjisë, energjisë elektrike. Që ju ka ju kam mushtu lagun në fyt, ju sipërmarrjes. Me pas më shumë lek njerëzit me konsumu, të rritet xhiro, të rritet pozitiviteti, shpresa, energjia. Ta çlirojmë ekonominë. Po inshallah. Po inshallah. Gjithë bashkë. Suksese. Ui. Lodha. Po ju? Po mirë. Si keni pasporë? Shive shkruajtë. Keni pas mishteri? Po mishteri e morë, tash 5 vjetë s'ka mishteri. S'ka. I në mësumër për me thonë mirë, po hajtë sa me shty. Nuk duhet me thonë më mirë, por se jemi mirë. Duhet me bëjmë gjithë bashkë edhe dhe da bëjmë mirë gjithë bashkë. Turin që mjën e naftës, turin që mjën e energjisë. Pare që shkën për afera korruptive të japim pensionistëve, të rrisim rogat, të ulim taksat për ju. Ti nezim motorët e ekonomisë, me pozitivitet. Po për këtë në rrath parë duhet fitojmë betejën me të keqen. Prandaj kam ardhur, t'ju ftoj të gjithëve me datë 16 bëhemi të gjithë bashkë në Tiranë. Shpresojmë. Mirë se vini. Gjithë mirë. Ne jemi të gjithë. Pyesim në gjasë, dakor? Nuk ka të gjithë. Pyesim në gjasë. Apo këtë apo. Ço bëgë shumë? Po, pensionet rrinë në vend numëro, rritën më pak se sa inflacioni, rrogat ulen krahasim me inflacionin, dhe parat që mlidhen nga taksat e rritura, nga tarifat e rritura, vend që të shpërndahen prapë të kju, i marrin një grush njerëzish.
ata kanë, jetojnë në luks, notojnë para. Ndërsa ju detyroheni për shkak të presionit taksave të larta, çmimeve të larta të energjisë të naftës, largoni 9 krye familjar nga puna. Na kanë gjo bit një 6.000 lek për cigare, sa lëna cigare me bitë është. Pa kena hollet tona, tash as cigare, lejohet 3.000 gjoba, dy herë na kanë ardhur ka 3.000. Kjo është bërë Shqipëria 5 njerëzve. Prandaj vuni gjithë popullin. Të djaftë, të majtë, si përmarës, biznes, papur. Zdrohet mo. Gjithë bashkë me datë 16. Pa më rakë. Prandaj ka martë, juftojt gjithë bashkë me datë 16 në Tiranë. Faleminderit. Mirë pashim, pashim. Zoti kujtor, si kam, si e, si e, patriotik berisht, demokrat, i zonë shkjerasit, vjen mirë si vjen me në po, pa, gëzohëm shumë që të takoj, a, ashtu dhe, pa, duhet i fije ma, kanë i fije ma të forta, duhet me bëj fije reprezentante, se a i kështu me lullet, me 16 juftojnë Tiranë, gjithë dhe bashkë, me lullet e me të na filaj nuk jetë në tokë, jam dakord me ty, po, kur bëna të gjithë bashkë, rëzohet, pa gjithë bashkë, pa në duhet me nejmo shumë aty të e apo të e të e të. Pa tjetër, për mështetje. Sa vet apo na shi përpara këtu? 4 vet kanë punu. Familjar tu apo të punësu? Jo, më ka pas kompania, e kam pas me çirat të shumë. Po ku kanë shkuat ato 4 tash? Ata në rrugë mollë. Si tonë? Në rrugë mollë si tonë. Me të marr mollë hera por, me të marr mollë i fije kallabllëk me boj ke rrugë xhan. Hera por. Të paktën qysh 2013 tek ne. Ty mollë tani punë, shkurtë sapi ty mollë tani punë. E gjithë Shqipëria. Ato na bëm e ik tonëve për aktivën. Nuk duhet me leshu këtë. Tash me thon unë që kam një ekonomi, me thon unë jam të bëj letrat për mi ikë shtetit, a morrem i thon kujt. Na kam mill ekonomin komplet. Na kam mill ekonomin komplet, a të flas me realitetin më të madh, as flas me parti, as nuk flas me parti as më asnjë gjë. Flas me realitetin më të madh. Nga hek 2014-ën çka ka një pushtet, nga hek motrin avokat e shtetit Almagjicka. Ma ka hek motrin prej punës. Që ka fitut minimumi 1.30 gjyqe, edhe një fetë në Tiranë, bëja ki mirë. Mota e me, se avokat e shtetit. Me doktoratur, me tana, ma ka hek prej punët e kam pa punësët. Të i mëllë tana punë. Ma mirë, o me marë dikush, që me menu për i këtë popull, me menu për i këtë popull, ose me i këtë anë këtë popull, ta majnë e di Roma, kush da që të vinë në qeveri, kush da që të vinë në qeveri, ta majnë pa popull. Pa popull, mërën. Kur punët shkën kesh, nuk ikën populli, duhet ikë i qeveria. Lutem. Dhe unë po të them që vendi ka gjitha mundësit me unimu ju, njështë të punës. Me ullë taksat, me ullë qmimin e naftës, me ullë qmimin e energjisë, me rritë fuqin blerëse, me garantu garën, tregë. Si shëhecet në gjdo vend tjetër normal. Normal. Dhe ne kemi mundësit i bëjmë këto.
Po s'pari na duhet me bëtë gjithë bashk, me datë 16 atje në Tiranë. Me bo ashtë jenë atonë. Me bo atë që bënë gjithë popull në Europë, kur punë në shkojnë keqë. Ikën qeveria, ikën popull. Populli bashkohet, normal, ton ikën qeveria. Tonë bëtë një ashtu e koha, për 2 cent, Bulgaria, Rumania, për 2 cent, u që e holi qeverinë. Holi qeverinë. Edhe unë për këtë kamarë, në juftu me bëtë gjithë bashk me datë. Në tonë më stje e djena. Kanë maru vojzat, shkojnë 9.8 e kanë mesatarën. Pa punë. Pa punë të dyja. S'kena bukë me hangër. Sepse nuk... Sa është i poshë kë. Ashtë maskara. Nuk e njef meritën kë. Ashtë kriminet. Nuk e njef punën. Nuk e njef punën, nuk e njef shtetin, nuk e njef kurgja. Kë apsiko. Nuk ka mirë më në të kresë. Qonë atan, ta hekën paljaqën. Sa paljaqën i malë. Në la pa bukë. Si do më Shkodra pa bukë. E di. Tre kosa kam lesat me hangër bukë. Adin. E kam burin pa punë, jam pa punë, jam pa shpi, kam fëmijë pa shkollë. Po pun? Sepse ju ka braktis, ju ka vjedh dhe tash ju tall. 9.8 mesatar mos do të gjej punë fëmit. Po nuk e don meritën, nuk e don meritën. Nuk e don. E ka frikë ai dijen. Pashti po. Njerëz ta afti ka frikë. Do li vje më ne ko kira si mundesh me pa rrugicat tona të mëllë në Çilc. Ka nik tonë në migracion. Mundesh me dorë mi pa me sytë tuaj. O skena buk me hol lulzim basha. Ky popull s'ka buk me hanger. Jena ton me ty, jena ton demokrat. Edhe un jam me ju. Edhe un jam me ju. Edhe do t'i japim fund kësaj. Normal. Populli s'ka me hangër dhe 5 veta notojnë në Flori. Na s'kena marr bukë Marlon, na s'kena marr bukë Marlon. Na s'kena tesha me vesh Marlon. E kam pensionin minimal 80.000 lek. 26 vjet punë. Çfarë pagosh përpara? 26 vjet punë. Paguim drita, paguim ujë, paguim taksa, i paguim tana. E me çfarë bëhen ta? Me taksat tona. Ky është i poshtë Marlon. Me 16 gjithë bashkë. Ton bosh, ton bosh. Shalla po bojnë, tu po blu rruga, rruga zonë, po blu, me fogunë, me tana, ka kënë pikë shumicit. Sa të s'ka, në më një njëzit ka një tonë, me pensione, si dërën me shku, me pensione me 130 mlek pensione, si dërën me shku, ku shkohet? Me 230 mlek minimum i rrugës, ku shkohet, ku jetohet, që ka pëndori? Edhe ma pak, më thonë. Që e më 250, 180 mlek. Të fasonet, të fasonet. Pandaj kamar, ju të gjithë bashkë të jemi me datë 16 në Tiranë. Ti japim fund të keqës. Pa në smungën, në smungën. Në smungën. Parim deri të. Bashkë, bashkë me ty. Parim deri. Apo më në është? Pa dhe në shumë, karot që avon. Mija. Familje si e ke? Mija, mija farme. Stive, ti, shola, shola. Gjithë bashkë. Shola, joja. Gjithë bashkë me datë 16. Pallët problemet njësoj keni gjithë. Po edhe zgjidhjen ta gjejmë gjithë bashkë.
Ju uroj shëndet gjithë mirë. Faleminderit. Po i bë thirrën njerëzve. Po njerëz duhet me kanë vetëdijshëm me dol. Gjithë bashk. Un bëj detyrën time, ju bëni detyrën tuaj. 20000 për zotë. Fuck, se na jep morën për syt bollit. Ulu. Bravo, Turo, bravo. Ulu, me herë uqë. Ulu, uqë, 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 uqë,